Prokuroria e Tiranës në bashkëpunim me Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore ka marrë të pandehurish drejtorin e komanduar të këtij institucioni, Artion Saliasi, për veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Hetimet lidhen me rekrutimin e paligjshëm në strukturat e AMP-s të Muçi Shalianit, i njohur si Sheqeri, i cili u vra më 11 nëntor së bashku me Gilmando Danin pas daljes nga aeroporti i Rinasit. Ndërkohë, drejtori i Drejtorisë së Shërbimeve Mbështetëse të AMP, Gëzim Sala, është rikthyer në detyrë. Vendimi u mor nga Gjykata e Apelit, e cila rreth një muaj më parë i hoqi masën e pezullimit. Sala vijon të jeti pandehur për shpërdorim detyre, pavarësisht rikthimit në funksion. Gilmando Dani u ekzekutua në një atentat në mes të Rinasit më 11 nëntor të 2025-s, si dhe mbeti i plagosur miku i tij Muçi Shaliani. Ky i fundit humbi jetën disa ditë më vonë në spital. Nga një makinë dolën 3 persona me armë në dorë dhe qelluan me breshëri automjetin Mercedes-Benz të bardhë që drejtoi nga Shaliani, i cili në shtator ishte bërë pjesë AMP si agent në një procedurë në shkelje të ligjit. Skena ka zgjatur më pak se 4 minuta, referuar pamjeve të publikuara, ndërsa mbi automjetin ku ishin Dani dhe Sheqeri u qelluan të paktën 80 plumba. Autorët u larguan nga vendi i ngjarjes vetëm pasi u bindën se shënjestra Gilmando Dani ishte vrarë. Më pas dogjën makinën në fshatin Halil bashkë me armët që terrorizuan aeroportin në mes të ditës. 40 vjeçari Muçi Shaliani Sheqeri ishte prej shtatorit punonjës i Agjencisë Mbikëqyrjes Policore, ndërsa prania e tij në një makinë me një prej personazheve më të njohur të botës së krimit ngre dyshime të forta. Shaliani ishte bërë pjesë e AMP-s me një kontratë provizore pune për 3 muaj në shtator, periudhë në cilën institucionin e drejtonte Artion Saliasi, i komanduar, e cila përfundonte në mes të muajit dhjetor. Ngjarja e ndodhur në mes të ditës mund të kishte pasur pasoja të tjera edhe për njerëz të pafajshëm, pasi zona ka qenë e mbipopulluar dhe disa nga plumbat goditën edhe fasadën e xhamave të Ark Hotel, që ndodhet pranë rreth rrotullimit ku krye atentati.